Për detaje për këtë ngjarje të rëndë, në lidhje telefonike kam gazetarin Edison Vatnikaj, që tashmë po udhëton edhe drejt zonës. Edison, të përshëndes, çfarë ke arritur të mësosh detaje të reja nga kjo tragjedi? Përshëndes, Manila, dhe sa pavarësisht se ishin vendosur si analistika dhe detare që njëtojnë pra flamuri, të thonë që deti është ndërtuar dhe nuk këshëllohet për të futur brënda, ka qënë ndosta një hyrje në zet. E të babaj me 2000 dhe gjitha lidhe 50 vjeç me 2000 dhe gjitha mitur 15 dhe 15 vjeç të gjitha të kësa ponotonin në zonën e Vilë-Boshtovës në rrethin e Kavajës, në pasojë e rrymave të forta të dalgëve ka pasur të pamundur daljen e breg të gjatë, por fatkeqësisht kanë humbur jetën u mbytur. Pas ka qenë plazhin në fjalë nuk ka vrojtues, por ka qenë një lajmërim i patrullës detare, të cilët fillimisht i kanë pikasur pas pra babait me dy fëmijë të këta punëtorë të në ndim pra të ardhur për të shkuar drejt vendit ku ato po qëndronin duke notuar. Fatkeqësisht ato kanë humbur jetën. Tashmë trupat e bajes janë dërguar drejt spitalit morgu të Kavajës, dhe ko nga në tjetër, policia ka nisur e shqipës për shkupin dhe sinjalistikën në zonën e plazhit. Është një plazh në cilën ndodhe të rreth 44 kilometra paka shumë nga qyteti Tushti, pra që ka një segment kërë për të shkuar nga Tushti drejt asaj zonë e plazhit. Nga në tjetër, gjithë grupi policor po pyet në fakt familjarë e alitja që të të janë morishin nga Tirana, që ishen shkuar këtë të djelë nga Tirana në Kavajë për të pushuar drejtë të zonës të Vilë-Boshtovës, por fatkeqësisht pas një tragjedie, babai 50 vjeç ka humbur jetën dhe është mbytur në det bashkë me dy fëmijë të tij të mbytur. Në një moment ka pasur në fakt edhe ndërhyrje nga shërbimet e njësisë policore detare, por si duket ka qenë tepër vonë për të shpëtuar edhe tre anëtarë të një familje, të cilët gjetën vdekjen tragjikisht sot në det. Ka pasur edhe një mungesë të rojeve, me sa duket Edison, në pikat e vrojtimit, ndoshta mund të ishte parandaluar një tragjedi e tillë. Në fakt të rojes, pra vrojtues të cilët qëndrojnë kryesisht në pjesën e rrit, një kiosk të sajuar, janë më të përshtatshëm të raportuar ngjarje nga Koral, shkak se kanë edhe Edison, ndoshta janë edhe në kontakt me qytetarët, pushuesit të asaj zone të kanë parë të gjenën, por në fakt ai më tim që është bërë drejt policisë bregdetare ka qenë tepër i vonë, çka ka shkaktuar edhe fatkeqësinë pa në humbjen e jetës së tre personave. Sigurisht janë pikasur, janë lajmëruar forcat detare për të shkuar atë vendit ku janë dhënë koordinata për të shpëtuar pra edhe babain me dy fëmijë, por zhduket ka qenë tepër i vonë, pasi dalgët e forta dhe të rëmbëshme kanë bërë të pamundur jetesën e tyre këtë ditë. Një ngjarje tepër e rëndë, ti tashmë po afrohesh në fakt edhe drejt vendit të ngjarjes për të parë ndoshta nëse ky plazh ka një terren, le të themi, jo të mirë për pushuesit, ose që ka pasur raste në të shkuarën ku në ato zonë kanë humbur jetën pushues të tjerë. Sigurisht që ne po udhëtojmë drejt vendit të ngjarjes, nga ana tjetër kryesisht pakën të vit, ku ka pasur një sistem dinamik të jetës në zonat e plazhit, do të thonë ndoshta jemi atë më herë në rrasët dodhur e ata pasur vetë përshkje dhe jetës të personat që të janë shkaktuar nga atak kardiak, nga kontakti drejt për drejt më ujtë, apo nga që ka qënë të moshuar dhe të smur, kam pasur hundi jetë. Kërësisht, to janë personat të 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 një mbër jetën, pakën dhe se do një dëror në të tila rrasë, në dinamike në dodhur këtë të djelë, që kërështë të apaj, me të përmi dhe shkinjarit të të rëndë, ndoshta dhe një rikët kurin në plazhe, kurin në brektete, kërësisht të kërëtuet të ndodhën të pozicionuar dhe të stacionuar që prej fillimit të sezonit, e ndërkohë nga ana tjetër, sigurisht siguria detare, rrojt brektetare dhe ndoshta ndaja, apo mund të themi vetëtoti një kufiri të përshtatshëm për të gjithë pushuesit për të mos kaluar të i kufiri edhe në zonën brektetare për shkak edhe të gjitha, pra të gjitha të gjithë sigurisë të plazhë, të sjeti të trazuar, dazë dhe tjerë. E duke në fakt, Edison, se gjithmonë pas tyre ngjarjeve të rënda, ka dhe një reagim më pas të policisë, të qeverisë për të marë masat, ndoshta do tjetë edhe kjo ngjarje që do shtoj masat nga ana të gjithë autoriteteve përgjese për të pasur më shumë kujdes dhe më shumë siguri gjatë këtij sezoni veror.
do shikohet në fakt, janë gjitha veprimet hetimore, të cilët të ketë dhe përsa i përket sigurisë të plazhe, sigurisë përsa i përket vendosjes tashmë një rregullin në të gjitha zonat ta për sigurinë në vend, por nga ana tjetër do pritet gjithë puna policore e tipit të tanishëm për të mësuar më shumë mbi ecurin, pra si ka funksionuar këto rregulla në zonat bregdetare dhe deri në momentin që ka ndodhur e gjithë tragjedia. Qartë, Edison, faleminderit për raportimin dhe detajet që na përcolle lidhur nga kjo ngjarje e rëndë shënuar disa orë më parë. Faleminderit, do rilidhemi sërish bashkë kur të kesh edhe detajet e reja. Pasi ti po shkon tashmë edhe drejt vendit, drejt plazhit, aty ku gjetën vdekjen tre anëtarë të një familje, babai 50 vjeçar dhe dy djemtë e tij të mitur 13 dhe 15 vjeç.